Qemali, po. Smajl Trkagjini. Se ai ka pas referencat... Henry. Po, i ka pas referencat historike. A vëzën, i ka pas, domethonë, referencat historike gjatë ndeshjes. Qyteti Beatles. Edhe thoshte për shembull Fan Noli në Shtetet e Bashkuara dhe 1-0. 1-0. Edhe kthej ka pet të Fan Noli të Shtetet e Bashkuara, ka qenë fantastik. Po mendoj te ai ke pas mundësi me mësu edhe për futboll, edhe për histori, edhe për histori, edhe për aktualitete, edhe për traditën tonë, domethonë, ka qenë i jashtëzakonshëm edhe me shumë shumë kënaqësi e kam e kam dëgju edhe kam përcjell. Hajde Andin Bashkë me Andine, po që, Andine domethonë, Inzaghi, se ekuivalentin politik për Inzaghin për mua është mos e prek prof Albini, a vëden? Dëgjysh, a ke po Inzaghi, kur e shutojke, e, kur e shutojke topin, stativën, nja 2-3 bashkëlojtarë dhe në fund dyqysh hidhke topin, e Andine ka pas tolosëm Inzaghin. Edhe me një ven u nervozu qaq shumë kur ja ka bo, po lësho topin, more shklo plan, more. Lësho topin. Po dhe Andine, në fakt krejt komentues i kem të sportit, i kem, i kem fantastik. Tash po flet për Po na Albinin, jo për mungon, po na Inzaghin. mungon Inzaghi. Tash po flet për Albinin. Po dhe, jo, Inzaghi, Inzaghi.